Gjonat, mirë se na erdhe, faleminderit shumë që ke gjetë kohën me qenë me ne sot. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Të pyta ma herët, a ke pritu mu qu, je personi hershëm? Nuk jam i tipave të hershëm, jam personi natës, duke qenë njeri teatrit, por nuk njëtën kohë, dhe sa po mirëm edhe me punë menagjeriale, nuk kuptan që shpesh duhet me u qu herët, por kom pak procedurat më nxezit para se me qenë në gjendje me diskutu kështu si që po diskutuar, cilat jenë kryt, tashmë dhe kemi fillu ditët. Me pi kafe. Me pi kafe, me marë vetën me të mirë, me i pastru mendimet. Që me pas një ditë sa më të mirë dhe të shëndechme. Florent, Teatri Oda i ka bon 19 vjetë. A ka qenë e vështirë të funksionoj për këto 19 vite se i ka mbjetu pavarësisht viteve dhe kohës edhe gjithë shka tjetër? Sigurisht, unë, si gjithë shka tjetër në Kosovë, edhe me ndërtu dhe me, sidomas, me mbajt një teatrë të pavarur, ka qenë sfidë në vete. Po kjo pak kombinohet edhe, fatkecish, na kemi një kulturë kështu të lajmeve bombastike, gjithë shka dojmë me fillu, po nuk kemi asë njëherë politika a fatë gjate, për të mirë mbajt, për të funksionu iniciativat që shumë shpeshen shumë të mira në Kosovë, në krejtë sferat e jetës, po planet i kemi shumë të këqia, për me imin bajte. Me këto përlidhëm që vetë shteti Kosovës dhe jo që ka pas planet të mira për me zhvillu dhe me kryu një gjatësit iniciativave kulturore, e që fatë këtësish shumë për i tyre jënë shu, kam dhek, ose është tjesh shu energjia, po që ku jemi për Teatrin Oda mas 19 vjetëve, është një loj kokëfërcije, në fakt që kam bjetu, prej vetë faktit që nuk jemi dërzu, para shumë në shumë sfidave, dhe më ka pas momente bukur të fështira, kur thjesht jemi balafaqu me murin, kur është dashtë me heqë dorë, ose me gjithë një zgjidhje, po gjithmonë, në një farë njëre, edhe me një support madhë të krejtë komunitetit artistik, do më thonë që në një njëre se tjetër ka qenë rëthodës, që ofë duke punu, që ofë duke përkra, në gjitha nivellet, do më thonë, jemi, i kemi mbjetu. Kur tha plan, nuk ka plan të mirë, ndoshta për me qenë ose me imbjetu, jo veç kohës, po me qenë ta mam funksionale vazhdimisht. Cili dhëtë kishte qenë plani, se ta shyra për më duket në ato pytjet e institucionave që duhet t'ja bëjmë personave kompetent. Qka kishe propozu të ndoshta si udhëhec i krejtë kësaj? Qa kishe propozu që t'jetë më e letë funksionimin në një teatër si që shtoda? Unë e thash plan për me shkurtu për shikusin, mësme i lodhë me termat politikë, kulturore, strategi. Po thjeshtë jenë nuk kanë mungu stimulit, kanë mungu dhe nuk paludoj këtu vetëm për mjetët financiare, jenë edhe disa instrumente tjera, cilat kishin me stimulu iniciativën e pavaru të atërore. Në vend të kësaj, është punu ad hoc, e ke që është resurset jenë shtjerë, ato resurset që i ka Kosova në dispozicion për skenën e pavaru kulturore vazhdimisht, jenë shpërnda, po jenë shpërnda në një mas të madhe, në shumë vende nga pak, e asë kund asë pak i bjena jo në fundë si rezultat, pa pas një plana fatë gjatë që si të kryo, si të ngritën kapacitetet e iniciativave të pavarura, si të ndërtojt një të nko, do më thonë, edhe infrastruktura, po paralelisht me infrastrukturën edhe potenca e produksionit, në kuptimin e produksionit që me pas që ka me ndodhë në ato infrastrukturat që shpesh është investu edhe me, i dim, gjitha lojmet e projekteve megalomane që jenë fillu për shpito perës, për shembu, dhe për disa sala tjera që jenë bo histori. Po fatë kjecësht, kemë mos pasja e planit që përkthejet në politikë jo konsistente kulturore, rezultan me iniciativat që fillojnë bëhet zhurë mediale edhe shuhën. Edhe mande është kjo për 20 vjetë prej pas luftës, kjo është aje trajektora që na ka përcjellë në gjithë fushën e kulturës, fatkecësht, të ishti këtu edhe institucionet publike, edhe iniciativat publike, dhe her pas here, sidomos viteve të fundit, ashtë i gjithë fokusi është bo ndaj mirëqenje sociale, me thonë, të punëtorve të kulturës. E gjithmonë duke mos debatu për publikun, i cili është repromateriali jo një parë për punën tonë. Ne egzistojmë, falë publikut. Falë publikut. Po pa publik nuk ka kuptim puna jonë. Dhe ne këtë debat në Kosove kemi haru fatkecisht. Edhe mirëqenja sociale e punëtorve të kulturës varët prej publikut një farë njëre. Sepse ne nëse jemi në shërbim të publikut në nivelin e duhur, atër do të gjinden edhe stimule, edhe mënyra për mirëqenje, edhe të pëjquj punëtor të kulturës, po përbësej që po kuptohen këto pëjfus të gjitha ta cilë të angazhum në
marrëdhënie kontraktuale pune në institucionet kulturore, qoftë publike, po qoftë edhe të net pavarurës, edhe net pavarurit kemi staf të përhershëm. Jo domosdoshmërisht gjithmonë artist, po edhe menaxher, teknikë, njerëz, cilët duhet të ketë parasysh që të ndërtojmë një politikë sistematike e cila ju siguron aty në një mirëqenje të përditshme që është e denjë për secilin në fund fundit. Dhe që ata të jenë gjendje, do më thonë, me dhonë kontributin e tëne dhe me shërbi publikun. Po, pse, Florent, menon që skena e teatrit, po flasë shumë përgjithsi, është gogja e lënë pas dore? Pse s'është punu? Se tash, pse, ata e din pse? Ata që sigurisht miren edhe direkt me këtë pjesë, po nga ana juaj... Sigurisht që ka shumë pse, për shkak se... institucionet ndryshojnë, qeverit ndryshojnë, zgjedhjet ndryshojnë, qeverit, kështu që këto pseha varirojnë në 20 vitet e fundit, po duhet ta them që fatkeqësisht është rezultati i nivelit të emancipimit kulturor dhe shoqëror të krejt Kosovës. Do të thonë thjesht kur një shoqëri nuk është në gjendje me kriju platforma, me kriju politika kulturore, jo vetëm jetën teatrore, më ndoj që në përgjithësi jeta kulturore, do më thonë, është shumë e lënë nënash, bile këtu teatri, pra është më aktiv falë natyrës që e ka, sepse ka një angazhim më të madh, aktorët janë e krijojnë shumësi, dhe në atë aspekt, do më thonë, nëse i masim brenda fushës kulturës, prap teatri është më aktiv, kisha më thonë, për në përgjithësi, për flasë jeta kulturore, ka mungu dhe kjo rezultati emancipimit tonë të përgjithshëm, kolektiv, kulturore e sociale. Edhe si i tillë reflektohet edhe në vendimarësit. Se ne shpesh i mendojmë që vendimarësit janë disa njerës super të dishëm, po janë një nga ne, cilë në një moment gjinde në një pozit, dhe në herë pa dashi edhe nuk i kuptojnë dhe nuk dojnë edhe të dëgjojnë shpesh, ose nuk marin këshilla prej profesionistëve për të ndërtu politika kulturore cila dhe ta ndranin kahjen në kulturë, për të zhvillu kulturën gjithmonë si qëta shërbim të publikut, shërbim të qytetarëve. Si është gjendje e teatrit tonë momentalisht, nëse flasim për infrastrukturën? Infrastrukturisht është koha e fundit për me u fut në renovim. Ne kemi fillu një proces me komunën e Prishtinës, është një ndrim që tashmë objekti i teatrit tonë, do më thonë, është i menaxhuar prej drejtorisë kulturës së komunës së Prishtinës, në kuptimin që me ne, me Teatrin Oda dhe me Qendrën Multimedia, jemi dy organizata, cilat janë të angazhura për të kriju program teatror në atë hapsinë. E fillum procesin për thjesht matjen e nevojave për renovim dhe ndërtimin të kostove se sa do të kushtoj, dhe mandin erdh koha e zgjedhjeve dhe ndrimit të qeverive, dhe tash në fakt jemi në pritje të caktimit të drejtorit për kulturë, e cili është kolegu jo një parë me cilin duhet të bisedojmë që ta shtymë këtë proces për një renovim të përgjithshëm të hapsinës e teatrit Oda, që më herët ka qenë, do më thonë, e dedikume, ka qenë një fënd, edhe është proklamu publikisht. Mandej, kur është tërheq, a i fënd nuk është proklamu publikisht, si zakonisht ndodhë me botën e politikës, do më thonë bëhen lajme për të kriju efekte wow, dhe mandej, aj wow i tërheqës nuk funksionan asë njëherë. Si dhe qoftë, ka pas energji për me vazhdu dhe besoj që edhe qeveria e re komunale dhe të vazhdoj, me qenë se në fund fundit është infrastrukturë e qytetit, nuk i bëhet favor asë një personi, po është për qytetin, në fund, është edhe përënsi kështu komunale, si që dini, do më thonë Palati Rinis është ndërmarje lokale komunale, dhe besoj që me këto, sidomos, për shkak se dhe teatri kombëtar dhe të shkon renovim, dhe ne si Prishtini kemi vetëm 3 sala teatrore, për flasë si qytet, dhe më thonë mrenda qytetit, dhe nëse një teatri kombëtar është renovim edhe një Odë është me një infrastruktur të parenovume, ose mund të ndodhë që shkojmë në renovim të dytë, duhet me ndodhë mirë, pra ndaj po thamë nuk me mendojmë për publikun, se cila është zgjidhja kur një teatri me disa mujë, ndështa vjetë, e lojmë pa program teatrore. Ose me program shumë dvakët të atërë. I bje që për një periud të caktuar, nëse të dyja të shkojnë në një moment, atër i bje që publiko do t'jetë... Mund të ndodhë që do t'jetë një
Po e qëjmë një terë teatror i përkashëm, po që nuk është edhe kësisht i vogël, sepse këto renovime marin ko, që shedin edhe procedurat e prokurimit marin ko, ajo është faza e parë shumë e zërshme, dhe sa e zërshme në kuptimin e planifikimit. Kjo dhe neve na ka vendos në një pozit që nuk po mund të marim asë një iniciative cila ka kushtrirje matë madhe se tre mujë, sepse nuk po dim se çka do të ndodhë, kur do të ndodhë fakt, edhe a do të ndodhë. Njëtë në kohë vlenë theksohet që dhe Ministria Kulturës ka shprej interesim që t'i bashkohet Komunës Prishtinës në kuptimin e investimit në infrastrukturë kulturore, me qenë se është edhe një prej misioneve të Ministrisë Kulturës, po njëtë në kohë në vetë ndërtesën e Palatit Rinis, Ministria Kulturës është duke planifiku me akomodu edhe pjesë të institucioneve të saj. Kështu që në këtë aspekt ekziston një interes dhe energji në deklarim, por ne përdojmë me pa punë konkretë. Konkrete, punë konkrete, këtu i bie që duhet me ditë sakt kur nëse bëhet renovimi, sa dhe të gjithë krejtë kjo, që ka dhe të renovohet. Dhe mujtë me planifiku. Po, po. Brenda infrastrukturës të teatrit Voda, gjendet një farë, po them, fryme autoktone, ose është e bukur prapë se prapë, është ajo që është, ndoshta jo më e mira, se do mos për ju që jeni eksplorues të përditshëm të ati lokacioni, po ne si publik, nëse vime shojmë, personalisht tonë, shumë shpesh e them që është një anë e prej teatrëve, ndoshta matë mira që posedon Kosova. Paj, tash, nuk është vetëm ne si menagjment, ose une, ose Po në përgjithsinë e menaxhojmë atë hapsinë duke investu shpirt dhe jo drita të vizlushme. Vetë koncepti prej fillimit ka qenë, nuk është e vështirë për neve edhe pak mi ju mashtru juve, mi ju bo do të pihat kuq, që shënë disa pritje të njerëzve për teatr. Teatri Oda është teatr bashkohor, dhe në atë kuptim edhe pse në herë mund të lijet për shtypje e pluhunit e tjera, po që të jemi korekt në informacion, në kuptimin infrastrukturor, ne jemi të pajisun me teknik bukur mirë, kësha me thonë, ndoshta prej matë mirëve në Kosovë, në kuptimin e funksionimit, sepse për neva ajo është zemra e punës tonë, sepse pa teknik është vështirë me i realizu produksionin, repertorin, programin që realizojmë. Po në kuptimin e frymës, si që thatë, në kuptimin e shpirtit, kjo na përqen krejtve neve në Voda, pra ndaj edhe e mbajmë si t'il. Dhe shpresoj shumë që dhe me renovim nuk do t'ja lëndojmë këtë shpirt, sigurisht që do të ndrej. Por jo e gjithë. Por jo, shpirti më s'mendru, se mendoj që ajo e ka bo Odën një adres të kançme për shumë njerëz me interese të ndryshme, si që dim dëvdojmë programin e teatrit Oda, për pos programit teatror ka pas edhe program muzikor, koncertit shumë ta, për edhe projekcionit, filmave, do më thonë, gjithë njerës e kanë gjithë vetën, edhe shpesh muzike elektronike dheri në orët e vona, në atë kohën kur ka qenë bota e mbarë para pandemis, kështu që shumë njerës e kanë atë shpirt që e kanë marë, si me thonë, prej Odës, varsisht prej cilës natë kanë qenë. Ta jep një farë ndjenje të mirë, besom, në ju që se keni vizitu, në ndërko, kur do që ka shfaqjes, kur do që ka programi. Ka, programi është bukur i pasun, edhe gjindët në Facebook, mas leti me zjetës në Instagram. Po, që ka do të ketë këto dit, a mund të tregojmë? Po, tash jemi në vlugun e provave të një produksionit ri, që në këtë rast është produksion i teatrit Oda, një shfaqin cilën unë e bëj regjin, e që quhet Pas Humbja, e cila premier do tjetë me 14 mars, dhe reprizën e parë me njërë të nesër unë me 15 mars. Në ndërko dheri atëherë, shikus mund të ashojnë edhe Inspektor Limin, që është një komedi, që shumë prej publiku tonë para pëlqenë komedit, por ne pojmësojmë nga dalë-dalë që nuk ka vetëm komedit, po është një natë e bukur me shkuodën, në një shfaqës që është jo komedit. Inspektor Limi është mërkurë në arshme, me 9 mars, dhe më andej kemi një hapsim për me pregatit premierën e shfaqës Pas Humbja, dhe Pas Humbjës është një program bukur i ngjeshëm, ku do të kemi shfaqë Musafire dhe prej Zvicrës, disha shfaqë tjera të produksionit multimedia, për sëritje të Pas Humbjës, dhe për gjithë ata që janë të interesum, në gjejnë në rjetët sociale me pa këtë programi, cili ka për se cilin nga gjithë shka për besaj. Dhe tash, na jemi prapë, si që tash, në vlugën e punës shfaqës e rej, që për e punojmë. A puna konkretizon pak nga shfaqës e rej, që farë fletë kjo shfaqës e cila po vjenë, sa aktor ka? Inspirimi është shfaqje, unë e quaj autoriale, me qenë se është e nisëm prej me edhe është shfaqje
që është konceptu në tansi prej meje, dhe mandej është kërku, do më thonë, teksti, pjesë të tekstit edhe dialogjeve jënë shkrume nga Lira Akçela edhe Meto Petrni, që jënë ftu në proces pak më vonë dhe jënë kysë në proces duke ofru shkrime më basë të konceptit që kom ndërtu në fillimisht. Dhe kjo koncept është ndërtu në vetë faktin e realitetit që jemi duke kalu që 2-3 vjetë gjithë bota, kisha me thonë, po edhe ne si Kosovë, edhe në rafshin personalun. Dhe një farë mënyre, duhet të pranej që është pothuaj se gati një lloj autoterapie dhe flet për e cajaket e njeriut prej ditës kur hum diçka më të diko prej më të dashurve të tyne, e dhe në momentin kur fillon me rimsu jetën një mënyrë. U e pranon atë humbje dhe fillon me u rimsu sepse jeta ka ndryshu pas humbje, sidomos të njerëzve që i kemi pas shumë afër, edhe duhet pa tjetër që të ecim ka rimësimi, ose ringritja në... Shumë e ndishme. Po, është e ndishme, po shfaqja tenton me trajtu në një mënyrë ma të lehtë, kisha me thonë, po të e ngrit në koncept artistik, të e bo ma kolektive, sepse një prej funksioneve të pjesmarjes kulturore, ose aktit të shkumjes në teatrë në këtë rast, është pikrisht kjo. Që ato që jemi duke kalu personalisht, ta dajmë me kolektiv. Dhe kjo është konceptin bëtë cilin ndërtu shfaqja. Normalisht që ne jemi njerës ndryshëm, normalisht që dikush një fazë të pas humbjes e kalen për një javë, një muaj, një vjetë, dikujt i zgjatë, 3 vjetë, dikujt një fazë, na jemi të ndryshëm. Po shpresoj shumë që gjitha ta që do të vinë në publik, sa do ku do të mos asgjë, do të ndinë empati për një tjetrin, do të ndinë empati edhe për vetë vetën, që kanë kalu në të kalumën, apo që kanë duke kalu tash, dërisa apo flasim, e të njëtë në kome përjetu një shfaqe e cila estetikisht është ma ndryshe, është ndërtume në një koncept vizuel dhe fizik, në shfaqe marim pjesë 11 aktorë, dhe është shfaqe e cila komponohet edhe me trupat dhe lëvizjet e aktorëve për pos pjesëve të tekstit, për pos pjesëve vizuele edhe me kolonën zanore cila është gjithashtu unike për këtë rast, për këtë shfaqë. Tash, në momentin që po na tregojmë për temën e shfaqës, që po e diskutojmë që është shumë ndihshme, mandej kjo bëhet edhe individuale, ose shfaqët individuale është plot persona, dikush e përjeton më rënd, dikush ndoshta e tek kalon më shpejt, për shkak që punon më shumë me veten këtë rast. A je i lumtur që masat tash më janë larguar edhe mund të mbushet teatri e Oda, se edhe hapësirë e vogël, edhe po të jetë me kapacitet vogël. Nuk janë larguar. S'ka ndryshuar kurrë, për teatr ka mbet 50%. Dhe kjo veç e vërtetën atë thanjën time të mëhershme, që s'kemi mri në emancipim të duhur kulturor dhe shoqënor me e kuptu edhe rëndësinë e teatrit. Florent, a je i sigurt çdo? Po. 100%. Unë zakonisht i referohem faqes Ministrisë Shëndetësisë ku hi lexoj masa, edhe gjithçka tjetër ka ndru, po kulturorët kanë mbet. Me 50% do të thotë. Qysh kemi qenë deri tash? Qysh kemi qenë? Uroj që sa më shpejt largohen. Kapaciteti për i personave që duhet vinë në teatrin Oda, sinqerisht nuk është shumë i madhë, sepse vet i atil është ndërtum infrastruktura e teatrit. Ta që i bje që me 50% njerëzve që do të vinë branda, do t'jenë dikon sa? 210 vetë është maksimumi, do më tonë 220 vetë është kapaciteti maksimali teatrit Oda, për ta komodu publik, dhe me 50% i bje 110. Po më ne, na funksionojmë dhe redikum, po shpesh kemi probleme për rastës, si se patëm rastën edhe me shfaqen, si kur këtë ishte shfaqës që ishte për përvjetorin e teatrit Oda, ku patë kërkes shumë të madhë, është dashtë me këthy shumë njerës. Dhe kjo është për të ardhë këtë shpesh, sepse si kur të kishë qenë në funksion të rujtjes shëndetit publik, unë jemi i pari, ajë që jo 50 edhe 10% edhe ka pas kohë dhe inercionin e institucioneve që teatri është mbylli pari edhe është hapi fundit. Edhe tash përdo këtë me masa do të lirohet i fundit në kuptimin. Jo vetëm teatri, do më thonë është ajo pjesa e gjitha nxarjeve kulturore me pjesmarit publiku, do më thonë. Vazhdojmë kështo, deri në përcaktimin e masave tjera, se me të vërtet pak ndoshta e qëtë detshme.
Ka aktor, po i kthejmë pak shfaqje, se po du me diskutu edhe pak ma shumë me i tregu publikut për çfarë shfaqje po bëhet fjale, e cila do transmitohet në mes të muajit mars. Ajo që duhet tregojmë është që tha janë 11 aktor. Kush janë këta aktor që do të jenë pra, do të jenë para publikut? Po, me qenë se janë 19 më dasht me nxerë listën, për më smaru dikon. Po, janë Margarita Ukaj, Hayat Toçila, Redon Kikaj, Albina Krasniqi, Alket Sylaj, Labinot Raci, Zana Berisha, Tahir Biçiri, Ermal Sadiku, Arbesa Hysenaj dhe Qëndresa Jashari. Do thotë këta janë aktorët? Këta janë aktorët, do më dhënë asistent regjie është Daniela Markaj. Si thash teksti është për Ilir Akçelaj dhe Matt O'Patterney. Matt është shkrimtari disa teksteve të koproduksionit teatrit Oda me Blessed Unrest në New York, siç ka qenë Doruntina, Refuge, Burneshat më herët. Jan Përgo është dizajnusi ndryshimi dhe dizajnusi i konceptit vizuel, Martina Shtufi kujdeset për kostume, dhe Kolona Zanore do tjetë prej Donika Rudit, që është një artiste e muzikës bukur specifike, kisha me thonë, me cilin për bashkëpunojmë këtë projekt, duke kriju një ambient zanor bukur të veçantë, kisha me thonë. Po shpresoj shumë që gjithçka të heci mirë, Florent, edhe sa më parë të restaurohet edhe teatri Oda, të krijohet një hapësirë ndoshta shumë më komode për krejt publikun, se në funditës e tregove edhe te, e thash shumë kjo artë që teatri është për publik, kështu që na i shërbejmë publikut edhe besoj që gjithçka të jetë në rregull shumë shpejt, edhe mos të zgjasin ato restaurimet për vitet tona. Shpresoj, do të mundohemi, ne s'kemi shumë dorë, po përpas asaj që mund të shtyjmë edhe të jemi pak më të zëshëm, edhe që kërkojmë na rëndime dhe juve, kurdo, të ngritur zërit, kurdo që është nevojshme. Me u dëgju më shumë, për amplifikim. Kurdo që është nevojshme, Florent. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë që të patëm sot. Gjithashtu kënaqësia është. Mund të kalonim pjesë.